kush janë banorët e xhenetit që të bëhemi si ata? Qysh dukën ata? A kena mundësi me i pa ata? Përgjigja këtë pyetje është në dy ajete. Të ndërruaz në mësum se njëri që beson shkon në xhenet. Shumë është e thjeshtë. Po besim pak ma gjene, ma kvalitativ, ma produktiv. Jo besim të polemikave, debateve, e diskutimi he. Besim tjetër kategorijep. Besimit të ndërruazër, qka është tjetër pas dije e shnosh dhe kuptimi drejt nga njëra anë, dhe vepra do besh me të mira që i zbaton në bas një kuptimi. Që kja është ato? Banorët e gjenetit janë ata të cilët këtë fejë kanë kuptu drejt dhe pastaj e kanë praktiku drejt me punë të mira, që ta janë. Allahu, dhe gjeni që ka thotë, Allahu gjellore në Kur'an për këta që ti me njëkë rrugën e tyne. Se për këtë kuptimit të fejës së drejt, që kjo kuptim të orienton ka gjeneti, Allahu gjellore thotë, وَسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم توبة الله جل وعلا ثات تبارت تبسوان أصحابت نقاتات وشبرنقول المهاجرت ذا أنصارت شبرتر dhe ata që i pasuan, të beuhum, i ndjekën, bil ihsan, në të mira, radhiyallahu anhum, Allah është i knaqër me ta, wa radhu anhu, edhe ata janë të knaqër me Allahun, e si pasuaj e kësoj knaqësie të ndërsjellët, Allahu gjallera thot, wa e adde lehum gjennatin të gjri, tahte hel enhar, khalidin e fiha ebeda, ka pregadit Allahu për ta gjenete kur jedhin lumejt, dhe të mbetin atje për gjithmon, Khalidin e fija ebeda, dhalik el fauzul adhim, kjo është fitorja adhim, ma madhe. Sa për informatë shkurt, në Kur'an është përmen fjalla fauz, fitore në forma ndryshme, fauzun mubin, fitore e qartë, fauzun kebir, fitore e madhe, fauzun adhim, fitore madhështore, fitore madhështore s'është përmend veç për xhenetin ata. Mund të fitojë gjithkohon, ama fitore madhështore veç kur hyn në xhenet ata. Ka përgatitur Allah për ata që kësi kuptimi kanë as-sabiqun al-awwalun. Kan legjitimu kuptimet, kan certifiku kuptimet te ata që me Kur'an dhe me Sunet janë në xhenet, ashabët e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Kjo se përket anës teorike, formimi teorik i banorëve të xhenetit është i brimosur mbi këtë fryn ndjekës e ashabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe formimi i dytë praktik, se e fillu me formim dhe pjekuria, po andaj ata janë të pjekur intelektualisht dhe teorikisht mbi frymën e të parëve, ndërsa janë të pjekur dhe janë të formuar praktikisht qenë këta jetë në surën Ali Imran. Dhe gjoni Allahu që ka thënë, وسارعوا الى مغفره من ربكم وجنه عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين. Nxitani, shpejtani ka falja e Zotit dhe xheneti, gjersia e të cilit është sa qiejt edhe toka. Nxitani, i përgatitur për të devotshmit. Kush janë këta? Alladhina yunfiquna fis sarai wad-dara. Ata që japin edhe ndihmojnë, edhe kur i kanë rënët, po edhe kur si kanë rënët, i bojnë rënët. Gjithmonë japin ata. Fisërra, o darra, o lkadhimi në lgajdhë. Ata që e mbledhën në vetën, nuk shpërthejnë në mëllaf, nuk shpërthejnë në zili, ato vesët e mbranshme të këqia, i luftojnë për mbrana, si grithin njerët me vesët e të tynë, ja, i monë vena. Jo dikush, apo i bën sherë, u qështu e mune, po ti në kafsh bënja vetë vetës, pëse pi gridhë thjetë me te. E kja është velka dhe i minë e lgajdha, atë mlefin, atë lumin e mranë shumë që e kanë, e mranë e mojnë ata, se qëtë përja është atëm.
wal afina anin nas, ata që u afali njerëzve, u afali ignorantëve, u afali, nuk mirën me ta, te i kalojnë, nuk i kanë projekt jetës hakmarjen, se kanë projekt jetës denime, se kanë ata këtë projekt njetëve, ata kanë projekt e tjera, afina anin nas, wallahu ju hibbul muhsinin, Allahu i danë bëmirësit, ka tjetër, walledhine i dha falu fahishetan, e u dhalemu enfusahum, dhe karu Allah, stakëfëru li dhunubihim, ata të cilët, që në pagabushum, banur të gjenetit, gaban, i dha falu fahisha, kër e bondin il shim, dhe në gabim, dhe karu Allah, shpejtojnë, në kërkim falje, me një herë, sot e kumbonjet, inshallah, banor të gjenetit, nuk prolongojnë të ube, pëndon me një herë, dhe e përmendin Allahun xhallahu ala, e kujtojnë dalin para ti, e kujtojnë xhenetin, andaj festagfiru li dhunubim, kërkojnë falet e ka Allahu xhallahu ala, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, e kush ka mjau fal pas Allahut, wa lam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, edhe nuk vazhdojnë në ato që kanë bë. Apo njëri xhenet gabon, po jo, nuk vazhdon, s'ka vazhdimsi ai, ai të bën tauba, ndodh me rëshqit, ndodh me uhabit, ama e këput këtë me i herë në përkujtim të Allahu Gjallahu Ala. E për ta Allahu Gjallahu Ala thot, ula i ke gjëza u hum më gëfiratun me Rabbim vë gjennatun të gjiri min tëhti hel enharu khalin e fiha vë nëmë e gjru l'amilin. Për ta Allahu Gjallahu Ala ka përgadit gjennete, falen nga Allahu dhe gjennete kur jedhin lumejt për gjithmon, dhe kjo është fundi të ndërullazër o njëmë e gjëru lë amilin. Allahu thot, për harë ju kofë punëtorve. Për këthimi lirë është kjo, njëmë e gjëru lë amilin është për harë. Punëtorve, myshde, kosh për pjekët, myshde, me ajat, keni me mri, edhe keni me ardhë. Kjo është harta e orientimit për në gjennet. Kjo është formimi, teorik edhe praktik i tyre, me kuptime që i cekam maherët. Në basë kësaj të ndërozër, arrim të këfundi i kësa legjerata dhe përgjigja, kush është banor i gjennetit. Shpesoj që t'jemi nga ta. Allahun Gjellewala lusim me emet e ti të bukur, dhe Allahun e lusim me cilësit e ti të përkryra, që nuk i ngjan askujt nga krijesat. E lusim Allahun Gjellewala të në bën nga banor të gjennetit. E lusim Allahun Gjellewala që si ko që në ka bashku son të këto, mos në ndonë kur as në dunja e as në ahiret. Në bën me dëvërtet vlezër të bashkuar në kultuqe të gjennetit, që gëzojnë knasin e Allahot, falën e ti dhe begati dhe mirësit e ti. Na pasurët Allahot nga gjdo vest dhe gjdo emet që mund të na pengon në këtë rukëtim dhe na e lehtësoft shtektimin të ndrejt knasis Allahot dhe gjenetit e ti. Me ka që për edhe fund, Allah është për blevë dhe takim nashëm. Sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam e kështimin këthira.